Vula e pleqësis së arbërit dhe një letër e vulosur me të në shën pal ka bashkë të pukës. Vula me shqiponjën dy krenare, kur uhet pothuajse gjithë forma grafike shqiponjës së vulës së gjeshka Kastriotës Skënderbeut, ka disa shenja shtes, letra në fjalë shartuar nga krerët shqiptar në kabash të pukës më 26 mars 1609 i drejtohet mbretit Filip të Spanjës. Me anë të kësaj letre paraqesin krerët e peshkit Nikol Mëkajshi si përfaqësues i ambasador. Letra në emër të krerëve shkruar dhe vulosur nga Dom Pietr Zeza, abat në Shëmpal Kabash. Pietr Zeza është njolli derës së lash fisnike Zeza me titullin Sevastar dikur, me nga kjo derë ka shumë bi që mbanin titull abat të këti manastiri, i cilin dokumentet e shekujve më parë shpërtetohet se nga kjo abatësi janë shuguruar dhe priftërin, sepse kjo abatësi me titull abatësi e mitruar pra kishte shkollë teologjike priftërore. Në këtë vullë së pare e shkruar revistën Leka dhe nga dokumentat u lumtuar në vazhdimësi dje dhe punishja ku u punua. Është vura me cinën, është vullosur para kësaj me 15 shkur në 1602 akte të kuvendit Dukagjinit nga krerët ku në emër zadrimës dhe lezës ka firmor teta Shtjefën Zesa pas se dere nga Pal Zeza, abatë.